Të dashur të liqikues, këtu pranë vetës kam edhe Lugina Security, ku shfrytëzoj rastin që ta marrim një intervistë të shkurt, pse jo. Përshëndetje, mund të prezentoni, lutem? Agroni. Agroni. Agroni, si ndjen veten gjatë gjithë këtij organizimi me motën Me Plis në Paris? Ndjen veten shumë mirë, jemi normal, jemi gjithë krenarë që kemi fitu, që do të shkojmë në Paris. Normal që jemi mirë. Po më nga e përshkruash pak fillimisht lojen Shqipëri-Sërbi, pasi që humbëm pak sa keqë. Si unë ditë dhe cili ishte reagimi ju a i parë që bëtë pasi përfundoj loja të themi? Normal që kemi qenë kretë shqiptarë dëshpëru më basa sa loje, mirë po me fit, basi prapë fitum, jemi krenarë, e një vetëm krenarë shumë. Faleminderit, po këtu si shkojnë gjonat, keni ndonjë problem nëse ndonjëri të ndonë të hyjë pa kontrola, po ku ta di? Kemi ka njerë do problemet vogla, po i zgjedhme në mënyrë paqësore, normal, shqiptar jemi kuptohemi shumë letë. Kjo është më e mira.